Limit dhe Albas merr një kthes të papritur që trondit gjithë banorët. Pas ditësh të mbushura me debate dhe distancë, dyshja gjendet sërish përballë njëri tjetrit në një moment që askush nuk e kishte parashikuar. Limi i afrohet Albës me një qëndrim krejt ndryshe nga më parë. Nuk ka më nerva, nuk ka më zëra të ngritur. Ai duket i qetë, i menduar dhe më i sinqert në shprehje. Alba e sheh me dyshim, sepse sjellja e tij e kaluar e ka lënduar shumë, por vendos ta dëgjojë. Heshtja mes tyre zgjat disa sekonda dhe tensioni ndihet në ajër. Papritur, Limi e thyen heshtjen. Ai i afrohet Albës dhe e puth. Ky veprim e surprizon jo vetëm Albën, por edhe banorët që po i ndjekin nga larg. Puthja nuk është e nxituar, por duket si një moment reflektimi dhe ndjenje që ka qenë e fshehur mes gjithë kaosit të mëparshëm. Pas kësaj, Limi fillon të flasë. Ai i thot Albës se ka ndjenja për të dhe se nuk mund t'i mohojë më. Fjalët e tij janë të drejtë për drejta dhe të ngarkuara emocionalisht. Ai shprehet se pavarësisht gjithçkaje që ka ndodhur, ndjenjat për Albën nuk janë zhdukur dhe se ajo ka zënë një vend të rëndësishëm në zemrën e tij. Alba mbetet e hutuar. Emocionet e saj përzihen mes gëzimit, dyshimit dhe dhimbjes së kaluarës. Ajo e dëgjon në heshtje, duke u përpjekur të kuptojë nëse këto fjalë janë të vërteta apo thjesht një moment i çastit. Sytë e saj tregojnë se është e prekur thellë nga ajo që po dëgjon. Në vazhdim, Limi flet edhe për Dolçen. Ai e bën të qartë se nuk e do më dhe se ajo lidhje nuk ka më kuptim për të. Me tone të qeta, ai thot se ka marrë vendimin e tij dhe se nuk dëshiron të vazhdojë më diçka që nuk e ndjen. Këto fjalë bien si bombë brenda shtëpisë dhe përhapen shpejt mes banorëve. Dolçja, nga ana e saj, e ndjen këtë ndryshim dhe reagimi i saj është i menjëhershëm. Ajo ndihet e lënduar, e zhgënjur dhe e tradhtuar. Lotët dhe heshtja e saj e bëjnë situatën edhe më të rëndë emocionalisht. Banorët e tjerë përpiqen të kuptojnë se çfarë po ndodh dhe atmosfera në shtëpi bëhet e ngarkuar. Alba vazhdon të qëndrojë pranë Limit, por pa u shprehur menjëherë. Ajo ka nevojë për kohë për të përpunuar gjithçka që po ndodh. Afrimi i papritur, deklarimi i ndjenjave dhe ndarja me Dolçen janë shumë për t'u përballuar në një moment të vetëm. Limi qëndron i vendosur. Ai përsërit se ndjenjat e tij për Albën janë të vërteta dhe se dëshiron të jetë i sinqert, pavarësisht reagimeve që mund të vinë. Ai e pranon se ka bërë gabime, por thot se tani po flet nga zemra. Ky moment çndrohet në një nga skenat më të forta emocionale brenda shtëpisë. Marrëdhëniet ndryshojnë, balancat prishen dhe tensioni mes banorëve rritet. Vendimi i Limit për të pranuar ndjenjat për Albën dhe për t'u larguar nga Dolçja krijon një situatë të re që do të ndikojë gjithë lojën. Ngjarja zgjatet për shumë minuta, mes heshtjesh të rënda, shikimesh të ngarkuara dhe emocioneve të forta, duke mbajtur vëmendjen e shikuesve për më shumë se 5 minuta, si një moment kyç që ndryshon rrjedhën e hi.